Përshëndetje, po takohemi sërish me lajmet e orës 9 në televizionin publik të Kosovës. Presidenti Osmani ka udhëtuar për vizitë zyrtare në Teksas të SBA-s. Gjatë vizitës në këtë shtet, presidenti Osmani me ftesë të Agjencisë Qeveritare Amerikane, korporata e sfidave të mijëvjeçarit, do të marrë pjesë në samitin SBA-Afrik në kuadër të cilit do të mbajë fjalim si dhe pritet të zhvillojë takime me homolog nga disa vende afrikane. Presidenti Osmani do të ketë takime edhe me zyrtarë dhe kryerët e shtetit të Teksasit, si dhe me përfaqësues të Kongresit Amerikan. Ish presidenti i Slovenisë Borut Pahor ka shpallur kandidaturën e tij që të jetë emisar i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi. Në një intervistë për RTV Slovenia, ai ka thënë se është i gatshëm për këtë detyrë, derisa ka deklaruar se ka zgjidhje për problemin dhe se duhet bërë diçka që dialogu Kosovë-Serbi, i ndërmjetësuar nga BE-ja, të aktivizohet pasi sipas tij ky proces ka ngecur. Po përgatitëm me shumë kujdes dhe përgjegjësi. Slovenia, ashtu si unë, ka statusin e një ndërmjetësi të ndershëm për vojtë të pasur në këtë rajon dhe natyrisht, gjithashtu një sër idesh se si të rifreskohet ose ringjallet ky dialog i ngecur. Në përgjithësi, situata e sigurisë dhe politike në rajon është shumë shqetësuese, ka thënë ndër të tjera Pahor. Sot janë bërë 27 vjetë që prej rënjës së dëshmorit të kombit Luan Haradinaj. Ramush Haradinaj, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, njëherë është vllai i dëshmorit, do të bëjë homazhe nga ora 11 në kompleksin memorial të Dukagjinit në Glogjan të Deçanit. Ndërkaq nga ora 13 do të mbahet akademi për kujtimore për Haradinaj në kinoteatrin Jusuf Gërvalla në Pej. Po sot mbushën 25 vjetë nga vrasja e nënkryetarit shumëvjeçar të LDK-s dhe deputeti Kuvendit të Republikës e Kosovës, Femi Aganit. Agani u vra më 6 maj të vitit 1999 nga forcat pushtuese sërbe. Figura Aganit la gjurmë të pashlyeshme në historinë e pavarësisë e Kosovës, fushën e arsimit dhe mendimit shkencor. Femi Agani, njëri nga themeluesit dhe udhëhersit e lidhjes demokratike, u vra afër Lipjanit nga sërbët me uniforma dhe të armatosur. Ishe proret e ushtrisë qirimtare të Kosovës do dalin përsëri para trupit gjykues në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë të Holandës. Gjyqin e rastin e 4 ish drejtuesve të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s pritet të nisë në orën 9, ndërsa seancë do të ketë edhe të martën, të mërkurën dhe të premten. Në mes të muajt maj nuk pritet të mbahat as një seancë gjyqësore, ndërsa e fundit për këtë muaj do të mbahat më 30 maj. Samantha Power, administratorja e Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar USAID, përmes një reagimi në platformën X, ka cilësuar si moment historik faktin që Kosova së fundmi ka marrë për herë të parë vlerësimin e saj kreditor që do të mundësoj tërheqjen e investimeve të huaja në Kosovë. Kosova së fundi siguroi një vlerësim sovran të kredis nga Fitch Ratings për herë të parë me mbështetjen e USAID-it. Ky moment historik do të tërheq investimet të huaja, do të zvogloj kostot e huamarjes, do të rrisë qasjen në tregjet globale të kapitalit dhe do të ndimoj në përshpejtimin e rritjes ekonomike, ka thënë ajo me sjellës. Ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët, mirupafshim.